Presidenti i Republikës Bajram Begaj do të mbledh ditën e sotme Këshillin e Sigurisë Kombëtare ku në fokus do të jetë çështja e sulmeve kibernetike nga Irani në adresë të institucioneve shqiptare. Ne do lidhemi drejt për drejt me kolegen Fiorella Beleshi për më shumë detaje të kësaj mbledhje. Përshëndetje Fiorella. Përshëndetje Klodi, ashtu siç e thate dhe ju, kreu i shtetit ka thirrur sot mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Sigurisë pas sulmeve kibernetike nga hakerat iranian, ashtu siç është akuzuar të paktën Irani nga ana e qeverisë shqiptare për shkak të goditjeve dhe agresioneve ndaj sistemeve si portaleve qeveritare në korrik të këtij viti ndaj AKSH, gjithashtu edhe ndaj sistemit Teams në shtator të këtij viti. O, kjo mbledhje ka ardhur, duhet të themi, një muaj pas sulmit të dytë, pasi me 10 shtator është sulmuar sistemi Teams dhe vetëm ditën e djeshme janë publikuar nga hakerat iranian edhe të dhënat e gjithë efektive të policisë në Republikën e Shqipërisë. Tashmë një mbledhje thirrur ku zoti Bega është në pritje të kryeministit Rama, gjithashtu edhe të kryeparlamentares Lindita Nikolla, të cilët do të jenë ndërpranishëm, ndërkohë të ftuarit të tjerë pothuajse të gjithë kanë mbërritur, por ajo se çfarë duhet të themi që ditën e sotme në takim është drejtoresha AKSH-it, pasi është sulmuar dhe i Albania dhe do jetë pranishme në këtë takim me dyert të mbyllura në zyrën e presidentit Bajram Begaj. Gjithashtu të përfshirë në këtë tres do të jenë edhe ministrat e rëndësishëm të cilat janë pjesë e Këshillit Kombëtar të Sigurisë, ministri i Jashtëm, ministri i Brendshëm, ministri i Drejtësisë, gjithashtu kreu i Shishit, prokurori i përgjithshëm, janë të gjithë këto anëtarë të Këshillit të Sigurisë për të diskutuar pikërisht mbi agresionin iranian ndaj portaleve qeveritare dhe sistemeve të policisë, duke synuar që si të mbrohemi tashmë nga sulmet iraniane, pavarësisht se kryeministri Rama ka deklaruar se ato nuk kanë arritur qëllimin e tyre pasi nuk kanë fshir asnjë të dhënë, por me sa duket kjo mbledhje tashmë kreu të shtetit Bajram Begaj tregon që siguria në vend është cënuar dhe pasi ka ndalë të dhëna sensitive janë bërë publike në të gjithë, jo vetëm në portal në media, por në të gjithë vendin pas sulmeve dhe agresionit iranian në portale, si portale qeveritare i Albania dhe gjithashtu edhe ndaj sistemit Teams ku ka ndalë të dhëna sensitive të policisë së shtetit. E qartë, mirë Fiorella, faleminderit për informacionet që përcolle, për të mbarë.